Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me javën 30 minuta. Punëtorët të teknik të kuvendit kanë hyrë në grevë ditën në hënë, pasi kërkojnë rritje të pagës deri në 550 euro. E zëvendës kryeministri i Kosovës, Besnik Bislimi, dhe kryenegociatori i Serbisë, Petar Petković, kanë zhvilluar takime të ndara në Bruksel me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak, ndërsa partia në pushtet po kritikon këtë të fundit, pasi si pas tyre, Lajçak nuk e ka thonë të vërtetën për letrën e Bernabicit, e se qfar u diskutua të enten mes liderve të vendeve të Balkanit perindimor, dhe të tjera ngjarje që kanë ndodhur gjatë kësa jave do të mund t'i ndishtni në 30 minutat në vijim. Deklaratave të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić ju përgjigj të hënën kryeparlamentari Glauk Konjuca. Ai tha se Kosova është në një rrugë të re dhe nuk friksohen nga kërcënimet e Serbisë sepse në veriun e vendit janë institucionet të sigurisë të Republikës. Derisa thirrjen e Vučićit për kthim në institucionet e serbëve dhe zgjedhje të reja, atje po e mirëpret Bashkimi Evropian. 3 ditë më parë doli me deklarata kërcënuese për shtetin e Kosovës. E të hënën kryetari i kuvendit të Kosovës Glauk Konjuca tha se këto kërcënime të presidentit serb Aleksandar Vučić nuk i bëjnë përshtypje. Si pas Konjuftës, në veri të vendet ndodhen institucionet e sigurisë. Ne nuk friksohemi, nuk shqetsohemi, sepse në atë pjesë të vendit janë institucionet e Kosovës, janë institucionet e sigurisë, janë institucionet politike, janë komunat që funksionojnë, edhe është shansa e humbur e qytetarëve që kanë mendime të tjera për me marë pjesë në procesin politik edhe me dosh me qenë bashkëpjesëmarrës në procesin politik. A i tha se vendi tashmë ka marrë një drejtim të ri dhe strukturat paralele serbe gradualisht po largohen. Po vazhdojnë të hiqen edhe sot e kësaj dite kur po flasim, mirë po ajo substanca e tyre dhe të thëja tashmë është hequr. Kanë metë disa të tjera, mirë po në vazhdimësi nuk kemi pse të ngutemi shumë, është në rrugë të mbarë ky proces, edhe ky proces ka qenë i domosdoshëm për konsolidimin e kushtetut shmënis edhe të shtetësisë të Kosovës, edhe sovranitetit në atë pjesë të vendit. E njëra nga kërkesat e Vučićit ka qenë edhe kthimi i serbëve në institucionet e Kosovës dhe zgjedhje të reja atje. Këto kërkesa i kanë mirëpritur Bashkimi Evropian. Ne e mirëpresim gatishmërinë e shprehur nga presidenti Vučić për të vazhduar angazhimin në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Pozitivisht e marrim edhe thirrjen e tij për serbët e Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe të riintegrohen në të gjitha institucionet e Kosovës, nga të cilat janë larguar në vitin 2022. Më 5 nëntor të vitit 2022, serbët u larguan nga institucionet e Kosovës. Në kuvendin e Kosovës, kryeparlamentari bashkë me deputet e organizatat të shoqërisë janë mbledhur për të shënuar ditën ndërkombëtare të demokracisë. Aty folëm për rëndësinë e kësaj dite dhe bashkëpunimin e këtij institucioni me shoqërinë civile në vend dhe organizatat ndërkombëtare. U mbledhën për të shënuar ditën ndërkombëtare të demokracisë. E në hollin e kuvendit të Kosovës, u bën bashkë organizatat e shoqërisë civile për të prezantuar publikimet e tyre mbi nivelin e demokracisë në vend. Aty kryeparlamentari Glauk Konjuca shpalosi disa nga hulumtimet e tyre. Ai foli për rëndësinë e kësaj dite në Kosovë. Me synim që me arrit efikasitetin, transparencën dhe vendimarrjen për të krijuar qeverisje të përgjithshme, duke ruajtur njëkohësisht edhe besimin dhe integritetin në proceset e qeverisjes demokratike. E në shënimin e kësaj dite u fol edhe për inteligjencën artificiale. Ne jemi të zotuar që të ndërtojmë një sistem të qeverisjes që është llogaridhënës. Kosova ka mundësi për standarde të qarta duke promovuar transparencën për të ndërtuar qeverisje të mirë. Kryetarja Forumit për Transparencë Parlamentare Arbresh Kryeziu foli për bashkëpunimin e kuvendit të Kosovës me shoqërinë civile dhe organizatat ndërkombëtare. Nga njëri prej institucioneve më demokratike, më transparente që
Republika e Kosovës ka, dhe të njëjtën kohë nga njëri prej institucioneve më demokratik që vendet e Ballkanit Perëndimor dhe rajonit ka, dhe kjo ka ardhur pikrisht sepse ne gjithmonë kemi ecur përpara në synimin tonë të përbashkët. Nga ana tjetër, deputetja nga Partia Demokratike e Kosovës Blerta Deliu tha se vendi ka pasur një qeveri jo demokratike, e cila jo rrallë ka cenuar fundamentin e shtetit. Mungesa e llogaridhënies, e cila u përmend tash, ka qenë jo rrallë në thelb të diskutimeve tona në kuvend, ministrat të cilët kanë qenë të papërgjegjshëm, dhe nëse i shohim raportet e organizatave të shoqërisë civile, kemi një kryeministër i cili në sesionin pranveror 36 herë nuk i është përgjegjë kërkesave dhe pyetjeve parlamentare të deputetëve. Gjatë sënës, për shënimin e kësaj dite të demokracisë në Kosovë, pati edhe aktivitetet të tjera. Në fillim të kësaj jave, punëtorët teknik të kuvendit kanë hyrë në grevë. E kërkesa kryesore e tyre është rritja e pagës në 550 euro. Ato paralajmëruan se greve nuk do të ndërpresin deri në realizimin e kërkesës së tyre. 19 punëtore teknike të kuvendit të Kosovës kanë hyrë në grevë. Kërkesa kryesore e tyre është rritja e pagës në 550 euro. Përfaqësuesja e këtyre punëtoreve, Nazife Krasniqi, u shpreh se me pagën që aktualisht kanë, nuk po arrin të mbijetojnë. I kemi pagat shumë tolta, jemi pak nasën me pagat tolta, pavarësisht se kemi bërë kërkesa disa herë është pa përgjigje. Kërkesa jonë është rritja e pagës. Na jemi pagë 275 euro. Në gjitha institucionet jemi bo pagat 410 euro, këtu nuk ka leviz asë një sen. 550 euro kërkesa jonë është pagës. Se nuk mujna mja dolë me 275 euro. Si pas Krasniqit, për kunder që kërkesën e tyre e kanë adresuar, nuk kanë marë asë një përgjigje. Përfaqësuesja e punëtoreve teknike të kuvendit të Kosovës paralajmëron se grevën nuk do të ndërpresin deri në realizimin e kërkesës së tyre. Kena adresu kuvendit, do të thotë sekretarit, drejtorit administratës, kryetarit të kuvendit, i kemi adresu operatorit ekonomik, pa përgjigje. Asnjëherë, operatori ekonomik nuk ka në taku asnjëherë. Nëse nuk rëzitë kërkesës, na rrim grevë, qështo, nuk punojmë, nuk rrim shërbima. Paga është e pa mjaftushme, na kemi udhëtim, kemi ushqim, kemi punojmë mas orarit punës, kur ka seanca, ju dini mediat, ka komision e ka seanca, na jena të obligume nejtë dhe mas orarit, mas orarit nuk paguhet. E me një familje 4 antarëshe, po e ka të pamundur të mbijetoj me pagën aktuale 275 euro, që aktualisht po e siguron krye familjarja Feride Musliu. Jemi 4 antarë, me 275 euro rrokë nuk po mujmë ja dalë mujit. Kam kredia, kam shumë shtirë është për një krye familjar me bijetu me 275 euro. Vetëm me që 250 euro rrokë i marë. Që tjetër, 275 euro në vërtet, me që të jetoj, duhet më përbalë, me të në mënyrat, për me mbjetu të në mujen. Edhe në filim të muajit korik, punëtoret teknike të kuvendit të Kosovës kishin protestuar me kërkesën për rritje të pagës. Zëvendës Kryeministri Kosovës Besnik Bislimi dhe Kryenegociatori Serbis, Petar Petković, kanë zhvilluar takimet të ndara të martën në Bruxelles me emisarin në BE-s Miroslav Lajçak. Pas takimit, Bislimi thas se Serbia refuzoi të takohet me agjentën e dakorduar, derisa Petković ka insistuar në demarkimin në zonën e Suhudollit. Ftesën nga Bashkimi Evropian e morëm për takim trepalësh. Mirë po të martën në Bruxelles, kryenegociatori i Kosovës Besnik Bislimi dhe ai i Serbisë Petar Petković nuk u takuan. Të dy ata zhvilluan takime vetëm me emisarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. E si pas zëvëndës kryeministrit Bislimi, Serbia është ajo që e refuzoi. Edhe për neve pak është mister, për arsye se ftesa ka qenë shumë e qartë e zotit Lajçak, që do ketë së pari takim bilateral, edhe kanë qenë të propozuara
temat apo agenda takimit bilateral, pastaj është thënë që në takimin trilateral do të diskutohet rruga përpara me marrëveshjen e normalizimit dhe mund të vendosen nga tema tjera në qoftë se ka dakordim mes dy palëve. Bislimi foli edhe për tema që janë diskutuar në takim. Për temën e dakorduar me RC në një të ardhme të bisedohet për shërbimet postare. Zoti Laça kishte ftuar edhe ekspert të komisionit të cilat na treguan direktivat e Komisionit Evropian dhe këto kanë qenë për neve jashtëzakonisht të vlefshme. Nga këto prezentime ne e pam të qartë se në fakt si pas interpretimit tyre Kosova është plotni në rrafshin e shërbimit postare në harmoni me direktivat e BE-s, për derisa Serbia është vetëm parcialisht dhe pashtu e mësuam se asku në BE-s nuk të lerohen veprime apo operime ilegale. A i foli edhe për kërcenimet e presidentit Serb Aleksandar Vučić, mirë po si shqetësim e pa mos reagimin ndërkombëtar. Nga një fjalim 20 apo 50 minutës, të zgjedhën 2 minutat e cilat mund të interpretohen pozitivisht dhe gjithë reagimi është marrë me ato 2 minuta, jo me përmbajtje shumë të rrezikshme të këtij adresimi. Pas bislimit, mediave ju drejtua edhe Petar Petkoviqi. Si pas ti, Serbia kërkon zgjerimin e teritorit të Mitrovicës së Veriut si parakush për hapjen e urës. Ne kërkojmë respektimin e marrëveshjes, ku insistojmë demarkimin në zonën e Suhodolit si parakush për hapjen e urës. Detaje se kush e refuzoi takimin nuk dhan Bashkimi Evropian. Emisari i BE-s Miroslav Lajçak përmes X tha se është për keqardje që nuk u trajtuan çështjet urgjente në një takim trepalësh. Kam pritur dy krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë dhe delegacionet e tyre për takime ndaras në Bruxelles sot për keqardje që nuk u trajtuan çështjet më urgjente në një format trepalësh sot. Unë mbetem në dispozicion të palëve dhe do të vazhdojmë në javët në vijim. Tash e një vit në Bruxelles nuk ka pasur takime në mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Thank you. Për Serbinë dhe Kosovën, Departamenti Amerikan i Shtetit bëri thirrje që të përmbahen nga retorikat përshkallëzuese. Kryeministri Kurti shprehet se kërcënimet e presidentit serb janë fushat për konflikte të reja. Deklarata të një pasnjëshme nga të dy vendet Kosovë-Serbi ka ditëve të fundit pas kërcënimeve të presidentit serb. Për to, Departamenti Amerikan i Shtetit bëri thirrje për përmbajtje nga të dyja palët. U bëjmë thirrje sërish Serbisë e Kosovës të përmbahen nga retorika e metejme përshkallëzuese, veprimet e pakoordinuara, apo aktet legislative që bien desh me normalizimin e raporteve, apo rrezikojnë stabilitetin dhe sigurinë. Kosova është shtet sovran, i pavarur dhe multietnik, të cilin ne duam ta shohim tërësisht të integruar në strukturat euroatlantike dhe ndërkombëtare. E kryeministri Kosovës thekson se kërcënimet e presidentit Vučić janë pjesë e fushatës për konflikte të reja. Ato kërkesat e tij, masat e tij bëhen nga një dëshpërim dhe paraqesin jo racionalitet e nuk janë as pak paqësore, por përkundrazi pjesë e fushatës agresive për konflikte të reja që padyshim se nuk kanë vend as në Kosovë. Gjithë deklarimet rreth kësaj çështje po vlerësohen se janë politika ditore. Kjo nuk mund të merret si një diçka shumë e thjeshtë dhe dilet me deklarata çfarë po i shohim këto ditë të fundit, cilat më shumë shkojnë në shërbim të një politike ditore, sesa që flasin diçka për aktualitetet reale të kapaciteteve edhe policore edhe luftarake të FSK-s. Për kapacitetet reaguese në të dy institucionet e sigurisë në vend, FSK e Policitë të Kosovës, këto dy institucione nuk kanë dhënë përgjigje. Në orët të para të mëngjesit të së martës, një shtëpi e rindërtuar nga qeveria e Kosovës është përfshirë nga zjarri, pasi persona ende të pa identifikuar për policinë e Kosovës kanë hedhur një koktej molotovi. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se do të bëhet sanimi dëmeve ndërsa ka kërkuar që kryerësit të dalin para drejtësisë. Punimet vetë se janë në përfundim e sipër.
e si kjo shtëpi janë edhe dhjetra të tjera të cilat i ndërtoi qeveria e Kosovës së fundi. Por të martën, dikujt i pengoi ky investim nga institucionet e shtetit për ndërtimin e shtëpive në veri të Mitrovicës, me që hyrja e kësaj shtëpie u dëgjoi siç ka mësuar televizioni nga disa persona që erdhën nga pjesa e Zveçanit. Kjo është njëra ndër shtëpitë të cilat e ka ndërtuar qeveria e Republikës së Kosovës këtu në lagjën Krojvitaku në veri të Mitrovicës, në të cilën të martën në orët e para të mëngjesit është hedhur një koktej Molotovi. Policia po e cilëson rastin si nxitje të urrejtjes. Për këtë rast reagoi gjatë ditës edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, i cili tha se kryerësit e këtij akti duhet të dalin para drejtësisë. Ne do ta bëjmë sanimin e këtij dënimi, ndërkaq që ata të cilët e bën këtë krim me këtë koktej Molotovi, padyshim që do të ndiqen nga organet e Republikës së Kosovës. Një banori kësaj lagjeje që është përfitues për ndërtimin e shtëpisë nga qeveria, tha për televizionin se ishte i pari që e vëreti tymin duke dalë, por që sipas tij kjo nuk do të ishte mbrapa për të kthyer dhe jetuar në veri. Mëngjes edhe ndëgjova dhe erdha më një herë mëngjes, thash tek shyri, thash çka ka ndodhur me këtë rastin e këtij eksplodimit që e kanë bërë mëngjes. Thash edhe, thash kësaj dhe pak ndoshta ka nevojë për ndihmë, në kusha diçka. Edhe këto janë aktet të shëmtume, cilat po vazhdojnë prap me ndodhë, po neve si qytetarë Mitrovicës sot jenë akon këtu, nuk në tremin këto sene. Për policinë ende nuk ka persona të dyshuar, e rasti po cilësohet nxitje e urrejtje dhe zjarrvënie e qëllimshme. Ne dyshojmë që është zjarrvënie, sepse është gjithë me koktejl Molotovi në derën e hymjes të një shtëpije cila është rindërtu. Policia në fakt ka hasë në tëmë, më ndaj kërë është afrua ka po derën në zjarë, me aparatin përshurin e zjarët e ka shu, e kemi shu zjarën aty, nuk ka dame tjera për pas derës e cila është dëmtu aty, ka qenë shtëpia pa banuar. Për këtë veprim reagim pati edhe nga ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, i cili ka akuzuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić që sipas tij po nxit serbët në veri për të krijuar tensione. Djegjen e shtëpisë ka dënuar edhe kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut Erden Atić. Gjatë këtij muaji emisari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, bëri dy udhëtime për në Prishtinë e Beograd, mirë po edhe pas një dakordimi për takim trepalësh në këto takime, i njëjti nuk u zhvillua në Bruxelles. Për njohësit e politikës, dialogu është në qorë sokak dhe Lajçak ka humbur autoritetin e tij si ndërmjetësues. Edhe një tentim i radhës i Bashkimit Evropian për t'i ulur ball për ball dështoi. Pas dy udhëtimeve në Prishtinë e Beograd, emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se palët janë dakorduar për një takim trepalësh. Mirë po as të martën, krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi dhe ai i Serbisë Petar Petković nuk u panë sy më sy. Si pas njohësit të politikës me Lazim Koce, këto lojra të Serbisë për mos takime janë vetëm tentime për të blerë kohë. Serbia pret eventualisht fitoren e ish presidenti Trump, pret edhe përfundimin e luftës në Ukrainë për të parë epilogun atje dhe pastaj për të ripozicionuar. Mendoj se Kosovës është duke i munguar një plan B i dialogut. Ky dialog ka dështuar, nuk ka asnjë dilemë, do të Serbia nuk e do këtë dialog. Për Visarxhanin rruga për dialog ka dështuar, pasi emisari Lajçak e ka humbur autoritetin e tij si ndërmjetësues. Mungesa autoritetit, prapë ulën mundësi palëve të dhanë alternativa dhe propozime, të shkojnë Bruxelles, të takohen në zyrën e Lajçakut dhe mos të takohen pra në takime tre palëshe. Dhe në këtë kuptim, pra vetëm se ka rënë autoritetit ti dhe një farë mënyre dialogu është për momentin pa kuptim, sepse nuk ka presion diplomatik, nuk ka angazhim diplomatik dhe nuk ka gatishmëri për zbatim të këtyre marrëveshjeve. Nga 14 shtatori i vitit 2023, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk janë takuar. Gjatë kësaj periudhe në Bruxelles ka pasur vetëm takime të kryenegociatorëve, Bislimit dhe Petkoviqit, dhe të gjitha kanë qenë pa ndonjë rezultat.
e partia në pushtet po kritikon emisarin në BE-s për dialog, Miroslav Lajçak, pasi sipas tyre ky i fundit nuk e ka thënë të vërtetën për letrën e Bernabiçit, ndërsa opozita pajtohen se bloku është i njëanshëm në dialog, derisa kritikojnë qeverinë për mos transparencë. Më 6 shtator erdhi për vizitë në Kosovë. Pas takimit me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, Slovako u pyet nga gazetarët për fatin e letrës së Serbisë që i kishte dërguar BE-s. Emisari Lajçak, duke se nuk pati informacion të duhur nëse është tërhequr ose jo, letra ish kryeministrës së Serbisë Ana Brnabić, në të cilën thuhet se Beogradi zyrtar nuk zbaton asnjë marrëveshje me Kosovën. The letter has been withdrawn. Letra e ish kryeministrës Ana Brnabić është tërhequr. Ka deklarata këtu dhe atje që nuk ndihmojnë fare. Por këtë deklaratë demantoi edhe një herë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, i cili pas takimit që pati në Bruksel me 17 shtator, tha se letra nuk është tërhequr nga Serbia. Këtë qasje të ndërmjetësuesit evropian po e shet të dëmshme deputeti lëvizjes vetëvendosje Alban Bajrami, i cili tha se BE-ja ka vendosur Kosovën në lajthitje. Ka mundësi që përfaqësues të Bashkimit Evropian kanë mujt me evnu shtetin e Kosovës në lajthitje me këto deklarime. Dhe këtu kemi një thyrje të madhe për shkak se i bie që aleati në të cilin ne kemi besuar se është korrekt në ndërmjetësim, po del që kryesuesi i këtij ndërmjetësimi ka bërë deklarime të cilat nuk janë të vërteta. Nga LDK-ja kritikuan qeverinë për mos transparencë, por që kërkuan edhe nga BE-ja sqarim për deklaratën e emisarit të BE-s. I zhdesh që kryeministri ose zaves kryeministri me armë raportu para dhe pas çdo takimi në Bruksel, mirë po gjithçka është mbajt me dyrë të mbyllura dhe s'kanë raportu. Unë i kam dëgju këto deklarata, po presh që me dalë dikush me i sqaru, dikush sot është hek, dikush sot është hek, diçka është fundot, të dikush do të me dalë me të regu të vërtetën. Emergim Lushtaku nga PDK-ja rithekësoj qëndrimin e partisë të ti që e kanë thënë më herët se Miroslav Lajçak nuk është treguar neutral në dialog me Serbinë, por kritikoj edhe qeverinë për mos transparencë në procesin e takimeve në Bruksel. Me të vërtet nga shtetit që cilët aje përfatëson, dhije që nuk e një Kosovë dhe kemi po një anë shmëri. Tash realisht përshome dhe pozitin e tanishme dhe vendosjen me në krye Albin Kurtin Besnik Beslimin që kanë ardhë në qëndrimit të tona. Ndërko, për pos deklaratave, Serbia dhe me veprime ka dëshmuar se nuk e respekton në tërsi marveshën e Ohrit, si në rastin e propozimit të amandamenteve kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Thank you. Shefja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen blodhi të enjtën liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të diskutuar planin e rritjes dhe agjendat e reformave. Në këtë takim, kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri thirrje të trajtohet aplikimi i Kosovës në Bashkimin Evropian. Niko Qirja i priti një nga një të ftuarit e saj për drekë në Bruksel. Kështu shefja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen mblodhi të enjtën liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të diskutuar planin e rritjes dhe agjendat e reformave. E në këtë takim, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë thirrje që të trajtohet aplikimi i Kosovës në Bashkimin Evropian dhe t'i jepet pyetësori dhe statusi i vendit kandidat për antarësim. Siç thuhet në njoftimin e qeverisë, Kurti ka kërkuar të hiqen masat kufizuese mbi Kosovën, të cilat ai ka quajtur të padrejta. Kryeministri Kurti bëri thirrje që të trajtohet aplikimi Kosovës në BE dhe Kosovës t'i jepet pyetësori dhe statusi i vendit kandidat për antarësim. Në të njëjtën kohë, kërkoi që masat restriktive mbi Kosovën, të cilat i quajti të padrejta dhe jo fair, të hiqen në prag të 10 vjetorit të procesit të Berlinit, ai konfirmoi mbështetjen për këtë proces, teksa shprehu angazhimin e tij dhe të qeverisë së Republikës së Kosovës për marrëveshje të reja, dhe në të njëjtën kohë theksoi rëndësinë e zbatimit të plotë të 4 marrëveshjeve të mobilitetit të nënshkruara në vitin 2022 në Berlin. E von der Leyen, me anë të një postimi në X, tha se 6 vendet e Ballkanit Perëndimor kanë vendin në Bashkim Evropian. Sot i prita liderët e 6 partnerve nga Ballkani Perëndimor, që të gjitha 6 vendet e kanë vendin në Evropë. Pikërisht për këtë jemi duke punuar,
Njëkohësisht, ne jemi duke i sjellë ekonomitë dhe tregjet e tyre më afër tonave me planin ton të rritjes prej 6 miliard eurosh për rajonin. Në drekën e punës, përveç Kurtit, morën pjesë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kryetaria e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës Borjana Krišto, kryeministri i Malit të Zi Milojko Spajić dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Hristijan Mickoski. Në maj të këtij viti, vendet e BE-s miratuan një plan me vlerë 6 miliard euro për të mbështetur shtetet e Ballkanit Perëndimor që synon për shpejtimin e reformave dhe rritjen ekonomike në rajon. Këshilli i Bashkimit Evropian tha se plani i cili mbulon periudhën nga viti 2024 deri në vitin 2027 pritet të sigurojë deri në 2 miliard euro grante dhe 4 miliard euro kredi. 6 vendet e rajonit, Kosova, Shqipëria, Bosnia, Mali, Zi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia janë në faza të ndryshme në aplikimet e tyre për anëtarësim. Përmes një aksioni, Partia Socialdemokrate të njëjtën ka shfaqur pakënaqësitë që ka ndaj veprimeve të qeverisë në veri. I pari kësaj partie, Dardan Molliçaj, tha se këto veprime çojnë në një autonomi për serbët në këtë zonë. Të gjitha masat e sigurisë po ndërmerren. E njësia speciale u bën në pozicion për të pasur gjithçka nën kontroll. Ky numër i shtuar i policëve mbi lumin e Ibrit në Mitrovicë u bë të enjtëm për shkak të një aksioni të Partisë Socialdemokrate. E në pjesën e Veriut qëndronin si rëndom karabinierët e Kforit. Kordoni i policisë u vendos në mes të urës, aty edhe tabela nga PSD-ja me mbishkrimin rrugtimi i Kurtit. Kryetari i partisë Dardan Molliçaj tha se partia në pushtet më herët i kanë quajtur bashkëpunëtor të Vučićit, kushdo që ka tentuar të hapë urën e Ibrit me koordinim. Kjo qeveri, ai ministër, para dy jave, kur ndaj kush ka kërku koordinim, se ne jemi kohë nas për koordinim, ne jemi për një rrugë krejt tjetër, dhe jemi qartë, i ka quajt bashkëpunëtor të Serbisë. A është sot kryeministri i Kosovës dhe ministri i brendshëm bashkëpunëtori i Serbisë që po lyp koordinim? I pyetur nga TVN pse këtë aksion nuk e realizuan në pjesën veriore, Molliçaj tha se është kundër veprimeve të tilla. Po unë besoj që nëse më ke lexu edhe më ke dëgju, unë jam kundër aksioneve në veriun e Kosovës. Unë mendoj që ato çojnë autonomi ose në izolim. E kundër këtij aktiviteti doli një qytetar. Me i paqit popullatën shpia dveta, në prona dveta, s'kishe po barikad në utipe. S'kishe po kur. Po si kanë qitë. Si kanë qitë, e ta është zjenë të qitë, të të në vëqit, e shetë menë këdo. Si ty bënë këftarë për një të mirë, zëtë i marë. Ky orë vetë me bo keqë. Në kohën që po bëjë kjo aksion mbi urën e lumit Ibër, kaloi kryetari i komunës së Veriut të Mitrovicës, Erden Atiç. Tabelën e vendosur nga PSD-ja, më pas e largoi policia e Kosovës. Të premten ka vdekur një person në Mitrovicë pasi ndaj tij janë shkrepur 6 plumba. 40 vjeçari ka vdekur në qendrën klinike universitare të Kosovës. E lajmin për TVN e ka konfirmuar zëdhënësi që QUK-s, Shpend Fazliu, i cili ka thënë se viktima nuk ka mundur të ju mbijetoj plagëve të mara. Ndjekim kronikën në vazhdim. Afër tregut të gjelbër në Mitrovicë, një person u qëllua me 6 plumba. E si pasojë plagëve, 45 vjeçari ndërroi jetë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Si pas QUK-s, gjendja e tij ka qenë e rënduar. Zyra për informime QUK-s ju konfirmon se për kundër përpjekjeve maksimale nga stafi klinikës emergjente, një person i plagosur në Mitrovicë nuk ka arritur të mbijetoj, për shkak të plagëve që ka pasur dhe gjendjes e rënduar shëndetësore. E nga spitali rajonali Mitrovicës kanë treguar se në çfarë gjendje e kanë pranuar. Është të sjell një pacient i lënduar me dy me anë zjarë, me dy plagë shkuse në gjoks. Pas si e lësër, mërë të gjitha masat e nëvejshme reanimatore, pas si stabilizimit e gjendje shëndësore, pacienti është uzuar në qendrën klinike universitare të Kosovës për trajtim për vazhdim e trajtimit. Gjendja është serioze. Të gjithë ngjarjen e kanë parë punëtorët e lokaleve për rreth. Reshit Musa i ka rëfyer se si ka dëgjuar të shtënat.
i nga konë të punun, në po drome kemë punëtërin, po në posht, i kena dëgju kujna dollë naltë, i kena po një person të plagosën. Në kom, ka qenë në kom vetë, apo i plagosën në shpinë ka posë gjakderdje. Ata nuk i këmi po dorosin, shumë shpejt, dhe në mundim konë personalisht posht, dhe sa ndollë naltë, dhe kom po vetëm ata të lindumin në kom po. Në lidhje me këtë vrasje, ende nuk ka personat të arrestuar. Si pas policisë e Kosovës, janë duke u zhvilluar hetimet e më të tjeshme. Nga hetimet e zhvilluara në vendin e ngjarjes si dhe ekzaminimet e kryera, hetuesit policorë si prova materiale kanë gjetur dhe sekuestruar 6 gëzhoja. Rrjedha hetimore është duke vazhduar në koordinim me prokurorin e rastit në drejtim të identifikimit dhe arrestimit të të dyshuarit dhe zbardhjes së plotë të gjitha rrethanave që ndërlidhe me rastin e veprës penale vrasje. Motivet e këtij rasti ende nuk dihen. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të javës në 30 minuta. Ju vazhdoni të qëndroni me programet e TV1. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.